Trofeu i Kupës së Kosovës për këtë edicion shkoi në Pej. Besa e fitoi me plot merit. Handbollistët pejon bën një paraqitje të denj, burrore e cilësore dhe me të drejtë ju gëzuan fitores bindëse me rezultat 30-23. Medaljet në krahërorën e tyre me shkëlqim ari dhe trofeun në duart e kapitenit Arben Muçolli rrumbullakuan një kapitull të suksesshëm tek këtë edicionit të Besës, e cila në kryeqytet u shfaq si një skuadër e kompletuar dhe e gatshme për të fituar. Prishtina e trajnerit Tajb Kabashi u përpoq shumë të bëjë qëndres, por përballë një rivali me shumë emra ndërkombëtarësh nuk ia doli të bëjë befasi. Loja shfaqi dy personazhe që u dalluan nga të tjerët. Ishte portieri i Prishtinës Edon Gashi, që doli përballë gjuajtjeve të furishme shumë herë fitimtar, duke kuptuar ato me një zhvarsi të jashtëzakonshme. Po kaq i mirë ishte edhe portieri i Besës Duplaçanec, që shkëlqeu në shumë raste. Prishtina ishte e barabartë deri në minutën e 10, kur shifrat në semafor tregonin rezultatin 9-9. Madje gjatë kësaj periudhe ishin edhe në përsi 3-2 dhe 5-4. Në vazhdim gjithçka fliste në të mirë të Besës, e cila në pushim shkoi me 2 gole e përsi, 16-14. Baraspesha mori fund në minutën e 43, kur Pejanët dolën në e përsi 21-15, të cilin ruajtën deri në fund të ndeshjes, madje edhe shtuan deri në 10 gola, 28-18. Lojtari më i mirë në radhën e Besës ishte padyshim Bilaka, i cili shënoi 19 gola, ndërsa Kasirët Shala 5 herë. Në radhën e Prishtinës më efektshëm ishte Ilber Mjeku me 6 gola. Kapiteni i Besës, veterani Arben Muçolli, nuk e ka ndërmendë të rishit nga loja vepruese dhe me të drejtë i gëzohet trofeut të fituar. Ne jemi momentalisht mendoj ekipa më e mirë në Kosovë, o vrej gjatë gjithë këtij stinori që nuk kemi asnjë humbje dhe mendoj sot e kem prit këtë kupë, jemi përgatitur. Po prapë se prapë Besa nuk e ka treguar atë lojen që din, po prapë fituam me plot merit. Mendoj që kjo është një mungesë e ndeshjeve tona që nuk kem ndeshje as të forta gjatë tërë sezonit. Më mendoj që kemi një ndeshje ose dy të forta dhe për atë arsye dhe ekipi Besës gjatë kohëve të fundit nuk e ka lojen e vetë dhe karo pe i formës nuk është ajo si që duhet. Po prapë se prapë mendoj që mund t'ja dalim me këto ekipe që jo momentalisht në Kosovë. Ndërkaq timonieri i Prishtinës Tajb Kabashi mendon se Besa ishte më e kompletuar dhe më cilësore, prandaj edhe fitoi me merit. Po kom thënë edhe para takimit se Besa është favorit, ne u përpiqim ta djemtë edhe maksimumin për me arritë një fitore se të fitojmë kupën e Kosovës, po prapë se prapë Besa ka qenë më e mirë. Atë gjatë gjithë ditës kena ardhur në domethënien e një lojë, po s'kena pas forcë me majtën ose me këtë rezultatin. Besa e ka dy përbërje që ka pas edhe thojmë bankën kurse na s'ke pas bankë. Kena një lume një informacion gjatë qitë lojës, kena pas drime, por nuk jo nuk e, dhe më thonë, Besa me merite ka fitue, dhe më thonë, kupën e Kosovës. Jullëm për pak qaste me gëzimin e handbollistëve të Besës.